Kjo nuk është betejë. Kjo nuk është betejë për mua. Nuk është betejë për ata që ndoshta thonë çana duhet në futbolli. Po për sa kohë që në këtë qytet janë mira, janë 350 skuadra, çunash, po dhe gocash, që po merren me futboll, e për sa kohë që po luftojmë me këto lloj bandash, siç bëm në Laprak, me bandën që kishte pushtuar edhe tishte për këto dy partitë aleate Dukës që doli sot për partinë e PD-s së LSI-s, për Shulin edhe për ato recitimet në Korç, a ishte bërë pallat. E kemi dëshmuar që ku kishin vënë dorë këta, u sprapsën. E kemi bërë këtë me këndet e lodrave, ku dilte Bujarni Shani me Saliun, e kemi bërë këtë në çdo terren sportiv. Tishte për këta, shkolla Kosova ishte për pallat. Tishte për këta, Beti Muço ishte nisur për pallat, kush bën trajnim në kombinat. Tishte për këta, Lapraka ishte nisur për pallat. E kemi dhënë me prova, nuk është për interes personal. Është për çunat, po edhe gocat që vinë nga familjet modeste të këtij qyteti, që paguajnë kursimet e tyre se duan që një ditë të mos jetë Duka dhe Pularia. Edhe Beu i FSHF-s, ai që cakton fatin. Edhe kur dëgjon shumë për lojtarëve tan që janë bërë tani të famshëm Zvicër me kombëtarin e tyre, sa ju shkërkuar të paguajnë që të lozin shqip. E të tjerë që po bëjnë hajër kudo në botë për vetë se këtu, se nuk e kalojnë dot filtrin. Hapni Instagramin e tyre. Shifni ku shkon në stadium. Fisi i tyre, familja e tyre, gastorët politik, shihni kur çojnë edhe përçudojnë kombëtarin dhe arrestojnë, votoni këtë numër, bëj spot për partinë, shumica s'votojnë fare në Shqipëri. Është turpi i madh kjo derëxhe. Edhe me që kishte shumë nga ata që skandalizuan me çfarë thash në një grup çunash, edhe duket ai që s'ka lëskur futboll. Se qartazi flitet lirshëm në dhomën e ndrimit. Qartazi para ndeshjes mes çunash kshu flasin. Kështu që kërkojnë ndjes për këtë që është ofenduar, nuk është ai stili im. Po jemi grup çunash, siç në dhomën e ndrimit flitet për çfarë ndodh dhe për si do luajmë e për të dhënë zemër skuadrës, folën në atë mënyrë. E dini çfarë? Por nuk jeh asnjë presje, asnjë gjë që kam thënë. Unë flas ndoshta më rënd ndaj padrejtësive në televizor dhe me kamera sesa në muhabet shokësh. Që ata janë një band dhe që ajo që kam thënë për institucionet shtetërore është si ka mundësi që ne auditohemi për çdo gjë. Në përbashki, në qeveri, në ministri, në për agjencit ndryshme, këta si auditon askush. Ku i kanë legat e solidaritetit? Pse nuk u bën 100 fushat e kalamajve? Pse u bën një fush luksoze me 8 milion euro dhe nuk u ndan rrogat e luftës për Covidin, për gjithë ata trajnerë që strapacohen non-stop? O shok, ky është thelbi i kësaj lufte. Dhe ne do ta fitojmë këtë betejë dhe dita e sotme dhe diskreditimi i disa palaçove, që njerëz që nuk kanë pikë lidhje me futbollin, mbushtin si vez bikerinat e futbolit pa pik digniteti, njërës si kishin parë në njëherë, që në fakt për shumicën për nejshë ishin bërë antarë të shoqatave tona pa djenin ton. Kjo nuk ndodhë, është shkosh në gjendje civile të gjeshi e martuar e trajer tjera. Ku isha unë? Ku erdhen këta njërës të alien? Turpi mathë. Kjo është arsyeja pse nesër ne do të bëjmë dy kallëzime penale, do të bëjmë një kallëzim për sekretarin e përgjithshëm të FSHF-s, një kallëzim penal për sekretarin e përgjithshëm të shoqatës, për ata të shoqatës vjetër, dhe besoj që do t'i bashkohet vandaku të madh që prokuroria sot kanë dispozicion. Dhe vandaku vetëm po rritet në të gjitha fushat ku ata ushtrojnë një veprimtari thellësisht kriminale. Se sot të gjithë zgjedhin zgjedhësit, kurse këta zgjedhin zgjedhësit që duan dhe i vënë pastaj si vezë në përbikerinat e shoqatës.